Informaliteti është rritur për gjatë vitit të fundit. Ministri i Ekonomisë Blendi Gonxha dha shifrat gjatë një aktiviteti anti-informalitet të organizuar këtë të mërkurë në godinën e kryeministrisë. Dhënat tona, dhe këtu flas për Inspektoratin e Punës që është në Mekin, vërtetojnë se dhe që realizon mesatarisht rreth 10.000 inspektime në vit, vërtetojnë se kemi gjetur 63% subjekteve që kanë rezultuar në shkelje me elementet e informalitetit gri, si që janë mos deklarimi pagës, mungesa e kontratës, mos kalimi i pagës në sistemin bankar, prodhugaritje e pasakte e pagës, apo e turneve, sidomos turnet e dyta e të treta, për punojnësit. Punëmarrësit e informal të identifikuar gjatë proceseve, inspektuese rezultojnë me rritje madje, krahasuar me të njëjtën periudhë të një vitin parë në masën 29%. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama paralajmëroi ndaj bizneseve që kapen në shkelje për një aksion të ngjashëm për nga shpërsia e ligjit me atë për energjinë elektrike. Siç dëshirojmë